Kemi shkuar me të rinjtë në ambjendet e forumit rinor të zyrës time, personalit punës dhe sekretarit përgjithshëm, ku zyra ka qënë me brava të ndruara, me qelsa të ndruar dhe e bastisur. Zyra ime sot është vjedhur zyra e kryetarit forumit rinor dhe përgjegjës bëjt drejt për drejt lulzim bashën, sepse nuk e ka kërkush tjetër kurajon të hapë të shkëlluej portat e zyrës së një zyrtari në Partinë Demokratike. Në zyrën time janë vjedhur sende personale, janë vjedhur USB me materiale private, personalet miat, janë vjedhur të dhëna personale dhe për këto unë tashi do t'i drejtojmë komisariatit përkatës për të bërë kallëzim penal. Gjatë kohës që kam qënë me të rinjtë duke parë zyrën, ju bëjmë dije se ka patur persona, ka patur të rinjtë që kanë ardhur dhe janë ankuar, që janë intimiduar dhe kërcënuar nga personat armatosur, që qëndrojnë brënda në seli. Që të arrish, nuk e di unë kush janë, që të arrish të mbrosh karigen me dhunë, me armë, në një parti politike demokratike, kjo nuk është normal në 2021. Me gjitha të, ne do të vjojmë punën tonë, nëse këta mendojnë se trëmbet në një njëri i forumit rinor, e kanë shumë gabim, nëse mendojnë se në kanë stepur, e kanë edhe më shumë gabim.